Lajmin e fundit e ndiqni edhe përmes fleshit informativ, zotit Spao, i është rrequr vëmendja disa herë, i është hequr edhe drejta e fjalës në seancën e sotme. Ndjekim se çfarë ndodh aktualisht në kuvend. Do duhet të jetë një shembull fëmijëve, niprave, shoqërisë, se si duke u plakur, bëhesh më i mençur, do të bëhesh më i urtë. Ndërkohë kur shoh se si janë katandisur. Pse për të mbrojtur nëngradën? Ju nga marë penk dhe mos i qani hadhen as grave ministrave, as deputetve ti krau, qajni halin vetës tuaj, sepse jeni bërë për të mish, për të mëshiruar, jeni bërë për një ndjenjë e madhe keqardhje mua më kaplon, teksa shoh se çdo regje jeni katandisur. Por, me sa duket, ky ka qenë destinacioni i juaj, ky ka qenë fati i juaj. E pra, në jetë, mbajni mend, Partia Demokratike dhe çdo forcë politike nuk do të marri atë që do. Është një lloj si me jetët individuale, por do marri atë që meriton. Dhe ndaj jeni katandisur këtu ku jeni katandisur. Shumë faleminderit.